Të ndëruar zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim dhe ju urojmë mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Në Durrës është dhënë leja e 10.000 e legalizimit, fillimisht lejet falas janë dhënë familjeve të personave me aftësi të kufizuara. Në ceremoninë e shpërndarjes së certifikatave të pronësisë kanë qenë të pranishëm edhe ministria e zhvillimit urban, Eglantina Gjermeni, drejtori i përgjithshëm i Aluizit Artan Lame dhe përfaqësues lokal të agjencisë. Ndërkohë që është bërë ditur se 500 objekte të ndërtuara në zonën arkeologjike të qytetit të Durrësit nuk do të ligjërohen. Në qytetin e Durrësit është organizuar dita 10.000 lejeve të legalizimit. Në lagjen numër 8 të zonës së Kodrëvilës është bërë shpërndarja lejes së 10.000 të legalizimit. Në veprimtari kanë qenë të pranishëm ministrja Gjermeni, Artan Lame e tjerë, të cilët fillimisht kanë dar leje tek tetraplegjikët. Në këtë lagje u dha edhe një leje legalizimi falës për shtetësin Vasilije Puka, e cila ka statusin e tetraplegjikës. Më pas drejtori i drejtorisë Aloizi Dega Durrës, Flamur Gjuzi, teksa i dorëzoi lejen e 10.000 shtetësit Tabedin Gjeneci, ftoi të gjithë qytetarët të bëhen pjesë të vetë deklarimeve. Tu jemi tek banesa e qytetarit Tabedin e Kuran Gjeneci, e cila është leja e 10.000 që Aloizmi Durrës jep për qytetarët e qarkut Durrës. Kjo ose ky rezultat është falë reformave që kjo majorancë ka bërë në sektorin e legalizimeve, ku gjithçka është bërë falas. Pra, përveç pagesës së faturës së procesit ndërtimor, të qytetarët nuk paguajnë më asgjë pranë Aloizmit Durrës. Ministra Gjermeni tha se me përfundimin e legalizimit të objekteve, puna do të vijojë me urbanizimin e zonave. Ashtu si dhe më parë, Bashkia Durrës ka aplikuar pranë fondit të zhvillimit të rajoneve për mundësi projektesh për urbanizimin e zonave informale, siç është zona e Kënetës, ka marrë mbështetje dhe puna është realizuar me sukses. Ne kemi qëllim që hapi i dytë pas dhënjes së lejeve të legalizimit të vazhdojmë me procesin e urbanizimit. Ndërkohë që hapja e zyrave dhe përqasja tjetër që kemi ndjekur me punonjësit e Aluiznit duke shkuar në çdo shtëpi dhe për ta realizuar këtë proces me sukses, them na ka bërë të mundur që kemi arritur këto shifra. Dhe këtu gjej rastin të falenderoj edhe njëherë stafin e Aluiznit në Durrës, edhe siç thash në fillim kam kënaqësinë t'ia jap lejen e 10.000 për qarkun Durrës, zotit Abedin Hekuran Gjineci dhe Riza Hekuran Gjineci. Kreu i Aloizit Artan Lame para lajmëroi nga Durrësi se asnjë qytetar i cili nuk bëhet pjesë e procesit të legalizimeve brenda afatit paracaktuar nuk do të ketë mundësi të pajisit me certifikat pronësie. Ndërsa Gjuzi deklaroi se 500 objekte të ndërtuara në zonën A të qytetit, në zonën arkeologjike dhe ato të kërcënuara nga fenomeni i erozionit nuk do të përfshihen në procesin legalizimit. Anijet e veshkimi duke shfrytëzuar motin e ngrohtë dhe detin e qertë kanë dalë për gjuhët në det, 20.000 të lundruese janë shpërndarë nga ishulli Sazanit e deri në gryk derdhjen e lumit Buna, ndërkohë që 5 anijet të tjera pritet të dalin gjatë mbrëmjes. Në një bisedë me dispeçerin e peshkimit, Bujar Bana theksohet se ky sektor vjen të përballet me vështirësi, megjithatë nuk e kanë dalur aktivitetin e tij. Ditët e mesit të shtatorit kanë qenë me mjaft ngrohtësi dhe moti mini ka favorizuar dhanijet e peshkimit për të dalë në det, duke shfrytëzuar maksimalisht këtë verë të vogël, siç shprehen peshkatarët. Sipas dispeçerit të peshkimit Bujar Bala, në orët e para të ditës së premte kanë dalë në det rreth 20.000 detare, të cilët kanë një shpërndarje në zonën detare, duke filluar që nga veriu i ishullit Sazanit dhe deri në gryqderdhjet të lumit Buna. Në këtë periudhë ka qenë e bollshme gjuhëtia karkalecave të detit, ndërsa në llojet e tjera të peshkimit ka pasur një rënje relative të nivelit të gjuhëtisë, thekson Bala. Deri në këtë moment që po flasim janë rreth 20 anije në punë. Po punojnë nga veriu Sazanit deri në derdhjet Bunës. Normalisht ankohen me prodhimet e artikujt barbon, merluc, këto peshit, dhe ka një prodhim të shumë të kargalecit. Kargaleci, si të qoftë, duke pasur shumicë, bindet dhe çmimet dhe kjo është ankesa e peshkatarëve. Si pas Balës, pritet që drejnë orët e mbrëmjes të dalin në det dhe rrëth 5 anije të tjera, të cilet e shpijen bilancin deri në 25.000 që janë duke peshkuar në det. Peshkimi si pas Balës ka shumë probleme për zidhur, por dhënja naftës me akciz ka bërë që të ketë rritit e fluksit të dalis e mjetëve detarët peshkimit në gjyëti.
Aksi dytësor rrugor Plepak Avaj vuan mungesën e kapakëve të pusetave dhe të ndryqimit gjatë orëve të natës. Kapakët janë vjedhur dhe nuk zëvendësohen, ndërkohë që janë kthyer në burim të rrezikshëm incidentesh për kalimtarët dhe mjetet. Po kështu shumë prej shtylleve të ndryqimit janë rrëzuar dhe askush nuk kujdeset për përmirësimin e këtyre aspekteve. Kapakët e pusetave mungojnë totalisht në aksin rrugor Plepak Avaj, në rrugën dytësore të zonës turistike. Ato janë vjedhur nga elementë papërgjeshëm që këtë akt të shumtuar e kanë kthyer në profesion, duke bërë që përveç dëmtimit të rrugës dhe prishjes së saj, të rrezikojnë edhe jetën e qytetarëve të ndryshëm që përshkruajnë këtë rrugë, qoftë me mjete apo edhe në këmbë. Fenomeni nuk është i panjohur, pasi pothuajse në çdo lagje të qytetit të Durrësit, mungesa e kapakëve të pusetave përbën një nga problemet më të mprehta sociale. Të mendosh që kjo rrugë përshkrohet nga një fluks i jashtëzakonshëm pushuesish gjatë sezonit të plazhit dhe jo vetëm, kuptohet qartë edhe kërcënimi serioz që mund të kushtojë jetën kujdo që lëviz në këtë aks rrugor. Jo vetëm kaq, por edhe shtyllat e ndriçimit këtu janë lënë në mëshirën e fatit, pasi shumë prej tyre janë rrëzuar duke i dhënë një pamje as pak normale rrugës, por edhe mungesës së funksionimit të tyre gjatë orëve të mbrëmjes kur ky aks pushtohet nga errësira. Duke qenë edhe një zonë jo pak e populluar nga rezidentë të përhershëm, banorët thonë se e kanë të vështirë të qarkullojnë gjatë orëve të natës, pasi shpeshherë janë regjistruar raste grabitjesh, duke bërë që të kenë frikë të dalin në orët e mbrëmjes. Ata kërkojnë që siç u ndërtua në fillim, kjo rrugë të vazhdojë të jetë në qendër të shërbimeve të mirëmbajtjes, pasi mungesa e kapakëve të pusetave dhe mosndriçimit janë hallka e parë e çuarjes së këtij aksi drejt degradimit. A përbëjnë problem këto pusetat për ju? Po. Jeni banor, kaloni shpesh? Po. 10 ditë. Çdo ditë kalojmë ne. Në momente që kaloni në dark, si është kjo zonë? Është ndriçuar? Jo. Nga dritat e makina, po. Ndriçimi i rrugëve. Ata nuk dritat nuk kanë ndezur asnjëherë, ata këta janë problem, sa nuk duhen gjatë natës. Edhe duhet mbyllen, sigurisht që duhet mbyllen. Përbëjmë problem rrezike, sidomos për turistët që nuk e njohin zonën, është problem i madh. Në momentet që kaloni, a janë problem? Si janë, si janë? Çfarë do doni që të ndryshojnë? Po të virin kapakët, dhe të ruhen. Ndriçimi është në këtë zonë? Jo. Ashtu siç emergjenca në këtë rast bën që të rikonstruktohen rrugë apo akse me rëndësi jo vetëm lokale, por edhe nacionale, ashtu edhe vëmendja për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e tyre duhet të jetë e vazhdueshme, me qëllim që këto vepra publike të jenë në shërbim më të mirë për qytetarët, të cilët janë të parët që përballen me pasojat e rënda që sjellin anomalitet që mbizotërojnë në to. Është arritur të ndalohet nga forcat e policisë 23 vjeçari që ushtroi dhunda një prej mjekëve të spitalit të Durrësit disa ditë më parë. Ai ishte shpallur në kërkim nga gjykata, ndërkohë që ishte dënuar në mungesë arrest me burg për veprën penale goditje për shkak të detyrës. Policia Durrësit ka arrestuar 23 vjeçarin Jurgen Hoxha, autorin e dhunës së ushtruar ndaj mjekut Anton Doj në spitalin e këtij qyteti. Hoxha ishte shpallur në kërkim disa javë më parë, pasi goditi për shkak të detyrës mjekun kirurg të urgjencës Anton Doj, duke shkaktuar disa fraktura. Konflikti kishte nisur kur mjeku kërkoi familjarëve të një pacientit moshuar, gjyshit autorit të dhunës, të blinin jashtë spitalit një pajisje që e nevojitej pas tërhyrjes kirurgjikale. Për 23 vjeçarin Hoxha, gjykata rrethi gjyqësor Durrës kishte caktuar në mungesë masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale të goditjes për shkak të detyrës. Lidhur me këtë rast, policia ka bërë me dije se nga specialistët për krimet në komisariatin e policisë Durrës u bën ndalimi i shtetësit Jurgen Hoxha, 23 vjeç, banues në Durrës, pasi që shpallën në kërkim me shkresën numër 7802 të datës 16/9/2015. Materialet i kaluan prokurisë rreth gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme. Agjencia e Shteteve të Bashkuara për Zhvillimin Ndërkombëtar ka hyrë në fazën e fundit përmbyllëse të projektit të saj për instalimin e sistemit të regjistrimit zanor të proceseve gjyqësore në të gjithë vendin. Ambasadori amerikan Donald Lu i pranishëm në ceremoninë organizuar ka deklaruar se vendi ynë ka rrugë për të bërë për të pastruar sistemin e drejtësisë. Teksa ka theksuar se në Shqipëri duhet paguash për të marrë drejtësi, ambasadori amerikan ka deklaruar se Washingtoni mbështet reformën gjithëpërfshirëse të këtij sistemi. Kemi kaluar muaj e tërë duke folur për gjykatës e prokurorë të korruptuar dhe të paaftë
dhe për një sistem ku të duhet të paguash para për të marrë drejtësi. Jemi këtu sot për të folur për njerëzit që papunojnë në heshtje për të ndryshuar këtë sistem, për të bërë më të vështirë kërkimin e rushvetit, për të publikuar emrat e zyrtarëve të korruptuar dhe për të edukuar gjykatësit, advokatët dhe prokurorët mbi standardet ndërkombëtare. USAID ka shpenzuar rreth 10 milion dollar gjatë 5 viteve të fundit në mbështetje të projektit për forcimin e sistemit të drejtësisë JUST. Qëllimi i këti projekti ka qenë forcimi i aktivistëve shqiptar të OJQ-ve, gazetarëve të parvarër, zyrtarëve të gjykatëve dhe profesorëve që të punojnë për ndryshimin. Shqipëria ka ende shumë rrugë për të bërë për të pastruar sistemin e saj të drejtësisë. Presim me kënaqësi të vazhdojmë punën tonë në sektorin e drejtësisë dhe mbështetjen për një reformë gjithë përfshirëse në drejtësi. Populli shqiptar meriton të ketë sistem drejtësie të ndershëm, të drejtë dhe të pavarur. Partia Demokratike ka sqaruar sot nismën e opozitës për dekriminalizimin gjatë një bashkëbisedimi me gazetarët. Deputeti Uerd Bylykbashi prezantoi pikat e draftit. Bylykbashi tha se drafti paraqitur nga qeveria ka mangësi. Ai tha se në draftin e opozitës përfshihet edhe një strukturë specializuar brenda prokurorisë së përgjithshme, e cila do të shërbejë për verifikim. Bylykbashi tha se ligji për dekriminalizimin është i detajuar dhe kapilar dhe ka si qëllim mbrojtjen e institucioneve. Dy ditë pas miratimit nga qeveria të projektligjit për funksionet publike, Partia Demokratike ka prezantuar draftin e saj për dekriminalizimin. Ndryshe nga projektligji i qeverisë, Partia Demokratike ka parashikuar në draftin e saj ngritjen e një institucioni që do të bëjë verifikimin, si dhe një strukturë të posaçme brenda prokurorisë së përgjithshme. Organi kompetent për miratimin e akteve që do të vijë në zbatim të ligjit do të jetë Kuvendi, për t'i dhënë kontrollin e plot politik Kuvendit në të gjithë këtë nismë, në mënyrë që askush të mos devijojë nga qëllimet e ligjit. Kemi parashikuar një institucion që duket se në projekt ligjin e qeverisë është hequr, është e drejta e nismës për të kërkuar verifikimin. Qeveria ka parashikuar që verifikimin ta bëj vetë, ndërkohë që ne kemi parashikuar një nismë që është komplet jashtë kontrollit të personave që mund të kenë konflikt interesi. Një numër i caktuar shtetasish kanë të drejtën të kërkojnë verifikimin e një funksionari publik në lidhje me të dhënat që ekzistojnë. Gjithashtu kemi parashikuar edhe organin i cili do të bëjë zbatimin e ligjit, prokurorinë e përgjithshme, ku kemi parashikuar një strukturë të specializuar. Brenda prokurorisë një strukturë e veçantë do të kryejë këto veprime e do të bëjë të mundur që jo vetëm përgjegjësinë maksimale në një organ siç është prokuroria, por i heqë nga dora kryeministrit, kryetarit të kuvendit apo kujdo tjetër për të kryer kontrollin. Ai do të jetë në dorë të një organi të përcaktuar me ligj, me detyrime e pasoja penale në rast se nuk kryhet, tha deputeti i Partisë Demokratike, Oerd Bylykbashi. Në projekt ligjin e qeverisë është parashikuar që verifikimi të nisë nga vetë deklarimi i personit, e më pas ai të kryhet me institucioni ku do të punoj. Gjithashtu një risi tjetër në draftin e prezentuar nga Partia Demokratike, ndryshe nga i qeverisë, është verifikimi edhe i personave që kanë dorruar identitet. Bylykbashi ka theksuar se kemi parashikuar një instrument shumë të rëndësishëm, nuk duhet të ketë dilemë dhe është e panegocueshme që nuk do të jenë organet kushtetuese, jo vetëm personat dënuar me emrin e tyre, por edhe ata që kanë ndryshuar identitet pas dënimit, apo e kanë kryer atë me një identitet të falsifikuar. Është rasti i deputetit Froku që rezulton me 8 emra, ka thënë Bylykbashi. Këta persona nuk do të kenë mundësinë të kandidojnë dhe instrumenti më i mirë për këtë janë të dhënat biometrike që janë edhe gjurmët e gishtërinjve. Referuar funksionarëve aktual, ndryshe nga projekti i mazhorancës, në momentin që ky ligj i prezantuar nga opozita hyn në fuqi, nëse kanë mbaruar burgimin 20 vjet më parë deri më sot, funksionarët duhet të lënë detyrën.
Partia Demokratike ka vjuar akuzat e saj për ministrin e brëndshëm Sajmir Tahiri. Në një deklaratë për media, sekretari I përgjithshëm I demokratëve Arben Ristani ka theksuar lidhjet e ministrit Tahiri me bandat e drogës, por edhe evazion fiskal dhe fshehjen e pasurisë që ai kishte kryer duke shitur makinën në të zezë. Ristani tha se autovetura e ministrit Tahiri është përdorur nga trafikantët dhe në një përpjekje të dëshpëruar për t'u fshehur akuzave, ai e kishte shitur atë. Sajmir Tahiri pranoi mbrëm në heshtje faktin se makina e tij private është përdorur nga bilajt për transport droge, por ai nuk paska lidhje se paska shitur makinën. Ministri Brendshëm pranoi Saudi që kanë përdorur trafikantët për të pasur lehtësi në lëvizjet e tyre brenda vendit dhe në pikat kufitare është makina e tij. Ministri Brendshëm pranoi Saudi që kanë përdorur pra këta trafikantë është dhe vazhdon të jetë në pronësi të tij. E famshmja AA003GB, vetura e Sajmir Tahirit, është përdorur nga bilat e drogës, siç dëshmoi oficeri Zagani. Është përdorur makina e Sajmirit nga bandat, sepse me këtë targ askush nuk I ndalonte ato, madje I nderonin kudo. Në një përpjekje të dëshpëruar për t'u fshehur akuzave, Tahiri tha se e kishte shitur makinën. Por nëse paske shitur por s'ka as dokument dhe as kupon, atëherë është veprim në të zezë dhe dënohet me ligj. Pikërisht në kohën që qeveria e tij po I merr shpirtin të pamundurve, me kërbaç në dorë, kur Tahiri arreston dhe rast në burg, berber pa kupon, ky vet pas ka shitur pa letra makinën e tij. Një krim I dyfisht në sy të gjithë qytetarëve dhe para ligjit. I gjendur përballë akuzave të rënda të oficerëve të lartë të policisë, si kumbari bandave drogës, Tahiri fshe një krim me një krim tjetër. Pas këti pohimi, Ministri Brendshëm I Ramës është në akuz të dyfisht, për lidhje me bandat e drogës dhe për evazion fiskal dhe fshehje pasurie. Ministri Brendshëm ka pranuar haptazi se nuk I nje dhe nuk I respekton vendimet e gjykatave, por I fshihet atyre. Këtu kemi mbritur, në këtë pik na ka sjell krimi veshur me pushtet dhe pushteti veshur me krim. Skandali thellohet edhe më tej, nëse rezulton se edhe pas shitjes në zezë të Audit me targ AA003GB, me atë makinë kanë lëbizur habilajt e drogës, më pas Tahiri me familjarët e tij dhe prap habilajt. Çka provon se Tahiri nuk e ka shitur ato mjetin, por gënjen publikisht. Kjo bombë që I ka plasur në surat Edi Ramës ka për autor ministrin e tij të drogës dhe lidhjeve me bandat më të rrezikshme të drogës në vend. Sajmir Tahiri duhet largohet me njëherë, duhet largohet tani nga zyra, dhe një jetim I plot duhet nis pa humbur kohë. Fillimi I aksionit për të luftuar evazionin fiskal ka sjell edhe në qytetin Elbasanit shtimin e radhëve të gjata transporterëve të qendrës kombëtare të regjistrimit. Dhjetra e dhjetra qytetarë kanë ditë që presin për të regjistruar bizneset e tyre, por shpesh për shkak të numrit të vogël të sporteleve ata largohen edhe pa mbaruar punë, duke sjell kështu një vëmendje për domosdoshmërinë dhe përmirësimin e infrastrukturës. Me nisjen zyrtare të aksionit kundër informalitetit, janë shtuar radhët e pronarëve të bizneseve të Elbasanit që duan të regjistrojnë bizneset e tyre në QKR. Qytetarët që vinë nga zona e Cëriku, Dumrez dhe Mollasit, ankohen për vonesat në zbatimin e procedurave. Ata kanë tre ditë që ende nuk po arrin të regjistrohen edhe pse kanë marrë numrat e radhës për të regjistruar. Ka patur edhe incidente sporadike ku është dashur ndërhyrje e policisë së rendit dhe asaj bashkiake që të disiplinojë radhën. Aktualisht po punohet me orar të zgjatur, po është I nevojshëm shtimi I sporteleve. Ka shumë rradha po ka shumë. Kemë dy diçerim këtu. Po mos kemë mbaruar po? Ja. Ka rradh shumë, ta e din stigjon. Dy sportele janë të përshtatshme për t'u ndihmuar juve? Jo, sa s'mjaftojnë. Mendojmë të shtohëm sportelet që populli mos të rrijë si që pat jashtë. Kemi tre ditë. Po ju sa ditë keni? Shkrujtë me emrin dje, mund marrim punë sot. Po një sportel nuk mjafton me gjithë ta njerës këtu.
Gjithsesi, faji bie edhe mbi vet bizneset që kanë punuar pa paguar detyrimet dhe kanë lënë kryerjen e procedurave për ditën e fundit para aksionit tatimor. Bizneset e kanë cilësuar si të drejtë këtë aksion. Muajt e verës shënuan rritje të fluksit të aplikimeve pranësyrës vendore të regjistrimit pasurive të palueshme në Gjirokastër. Qindra e qytetarë kërkojnë të regjistrojnë pasuritë e tyre duke e bërë të detyrueshme zgjatjen e orarit punës për akomodimin e të gjitha aplikimeve. Në shtimin e numrit të aplikimeve kanë ndikuar ndjeshëm edhe përshpejtimi i procesit të legalizimeve. Pranzyrave të pasurive të palueqme në qarkun e Gjirokastrës puna po vion me kapacitetet e për të larta për t'ju përgjigjur kërkesave të qytetarve të cilat janë kërkesa për regjistrim të tokave bujësore të përfituara me ligjin 7501, truale apo apartamentet të ndryshme si dhe për regjistrim të pasurive të palueqme. Gjëtë këti sezoni, pranë këtyre zyrave ka pasur një fluks ku punojësit kanë punuar edhe me orarit të zjatura për të përmbushur kërkesat e qytetarve. Një punë masive është bërë edhe me dosjet e prapambetura, ku numri tyre ka qenë rreth 5000 dosje e tashmë ky numër është përgjysmuar. Është prehur drejtori i këtij institucioni, zoti Florian Hysi. Zyra vendore e regjistrimit të pasurive të palueshme në Gjirokastër punon me kapacitet të plot në funksion të shërbimit ndaj gjitha kërkesave që qytetarët vinë dhe aplikojnë pra kësaj zyre. Për të bërë një rezume të punës të paktën që në janari 2015 deri më sot, më duhet të them që aplikimet kanë qenë të shumta për kërkesat ndaj qytetarëve. Është një numër aplikimesh rreth 3000 aplikime për gjithë këtë periudhë që flasim. Janë kryesisht kërkesa për të regjistruar qoftë toka bujësore me aktet e marrjes së tokës pronësi të ligjit 7501, trual, apartamente ndryshme apo një gamë e gjerë pasurisht të palueshme që qytetarët kërkojnë të regjistrojnë pranë këtyre pasurive të palueshme. Na është dashur që përrisht dhe fluksit të madhë, jo thjesht të kërkesave të reja që vinë aplikojnë për ditë pranë zyrës, të merrem edhe me dosjet e prapambetura të cilat unë e kam cituar, ka shumë dosjet e prapambetura pranë kësaj zyre që variojnë që prej vitit 2000, që nuk u zhdën përgjigje qytetarëve, të cilat janë jo pak, po kanë qenë rreth 5000 dosje të tilla pranë kësaj zyre që dhe me ato punoj dhe numri i tyre pothuajse është përgjysmuar nga 5000 dosje të prapambetura që ne kemi gjetur pranë kësaj zyre. Zoti Hysi ka bërë një apel të gjithë qytetarëve të cilëve ishte prekur prona private për shkak të investimeve të kryera nga qeveria Rama, siç janë investimet në lagjen Gërhot, në parkun e Virojit apo edhe në lagjen Cfak, të paraqiten për të shpronësuar pronën pranë këtyre zyrave. Në vitin 2009, stadiumi Gjirokastrës u rikonstruktua plotësisht, megjithatë, për të garantuar zhvillimin normal të një ndeshje, Federata Shqiptare e Futbollit i ka vënë edhe të tjera kushte Bashkisë së Gjirokastrës dhe Klubit të Futbollit Luftëtari. Këto kushte kanë të bëjnë me sigurinë në mjediset përreth stadiumit dhe me dhomat e qëndrimit të ekipeve. Për të evituar ndonjë sanksion të mundshëm pranë stadiumit, kanë nisur puna për lirimin e hapësirave publike nga bizneset e shumta pa leje. Kryetaria e Bashkisë Gjirokastër ka nisur një aksion për mbylljen e të gjitha lokaleve të cilat kryenin biznes pranë stadiumit në lagjen 18 shtatori. Prej kohësh, këto biznese operonin në këtë zonë edhe pse gjatë sezonit të ndeshjeve përbënin pengesë për tifozët Gjirokastrit. Kohë të fundit edhe Federata Shqiptare e Futbollit, Klubit Luftëtarit i vendosën katër detyra që duhet të gjenin zgjidhje deri në fillim të edicionit të ri. Vendosja e kamerave të sigurisë, shtimi sigurisë në dhomat e futbollistëve dhe gjyqtarëve, vendosja e tualeteve për spektatorët në ambientet e stadiumit, si dhe mbyllja e lokaleve të cilat kryenin biznes në këtë zonë. Tashmë kanë mbetur edhe tre detyra që klubi bluzi duhet t'i japë zgjidhje deri ditën e ndeshjes. Opozita në Kosovë është të bashkuar në qëndrimin e saj për të kundërshtuar marrëveshjen e arritur në Bruksel mes Prishtinës dhe Beogradit, e cila sankcionon formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Partitë opozitare kanë bërë të ditur se do të iniciojnë nënshkrimin e një peticioni ku do të kërkohet anullimi i marrëveshjes. Sipas opozitës, krimi i bashkësisë së komunave serbe prek sovranitetin shtetëror të Kosovës. Tre kryetarët e partive opozitare në Kosovë nënshkruan sot peticionin kundër marrëveshjes së 25 gushtit për asociacionin Sajdenice komunave me shumicë serbe.
Kryetari i AK-s Ramon Sharadina i ka ftuar qytetarët e Kosovës që ta nënshkruajnë peticionin kundër qeverisjes së keqe dhe marrëveshjeve të fundit që qeveria e Kosovës i ka bërë me Serbinë dhe me Marin Ezi. Ai tha se ky peticion është i të gjithë qytetarëve dhe jo i partive politike, kështu që të gjithë ata që e konsiderojnë të nevojshme në shkrimin e këtij peticioni, me këto e forcojnë kundërshtimin e përbashkët të marrëveshjeve që po e dëmtojnë Kosovën. Haradina i tha se këto marrëveshje nuk janë të dëmshme vetëm në fushën e rendit dhe të ligjit, por janë marrëveshje të dëmshme ekonomike dhe financiare, të cilat po e degradojnë Kosovën. Në nënshkrimin e peticionit do të kryhet në të gjitha qytetet e Kosovës. Ky peticion është organizuar nga tre subjekte politike opozitare. Opozita e cila shprehet me fjalën serbe Zajednica, që në shqip do thot bashkësi, ka bërë edhe një deklaratë përbashkët kundër bosnjëzimit të Kosovës, ndërsa dje edhe ka protestuar në kuvend dhe ka bllokuar e ndërprerë seancën e parë të sesionit vjeshtor me kërkesë që të mos shtyhet raportimi i qeverisë së Republikës së Kosovës, lidhur me marrëveshjet e arritura në Bruksel më 25 gusht, i cili ishte në agjend derisa mungoni raportuesit. Ndërsa fushata elektorale në Greqi përfundon të premte në mesnatë, sondazhet rrit tregojnë se rezultati i zgjedhjeve të 20 shtatorit do të jetë i vështirë të përcaktojë një fitues. Në 5 sondazhet e orëve të fundit, 2 japin fitoren Syrizas dhe 2 Demokracisë Re, ndërsa njëri nxjerr të dy partitë në barazim. Përkundër dëshirës së elektoratit për një qeveri me bazë të gjerë, Alexis Tsipras vazhdon të kërkojë që votuesit të japin besimin majorancës. Për ankur para zhvillimit të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në Greqi, sondazhet flasin për një diferencë të ngushtë mes radikalëve të Syrizas dhe konservatorëve të Demokracisë Re. Sipas sondazhit të fundit që është publikuar sot, Syriza ka 25.3% të pikëve, ndërsa Demokracia e Re ka 25%, një diferencë që nuk jep asnjë ide për atë se kush mund të jetë fituesi i së dielës në zgjedhje. Ndërka që Agimi Art ka 6.4%, Komunistët 6.2%, ndërsa PASOK është në kuotën e 4.7%. Ka sondazhe të tjera ku kryeson leje Demokracia e Re, gjë që i bën zgjedhjet e parakohshme të 20 shtatorit shumë të paparashikueshme. Shifra tregojnë se asnjë nga dy partitë më dhan nuk do të fitojë shumicën dhe do të jetë shumë e vështirë edhe e krijimi një koalicioni qeverisës. Hungaria filloi sot ndërtimin e barierës përgjatë kufirit me Kroacinë për përballimin e fluksit të refugjatëve. Duhet të bëjmë të njëjtën gjë me kufirin me Serbinë, ka theksuar kryeministri hungarez Viktor Orban. Ndërkohë pas skenave kaotike në kufirin e saj, Kroacia ka vendosur të mbyllë të gjitha pikat kufitare me Serbinë. Për shkak të fluksit të emigrantëve në territorin kroat kanë hyrë të paktën 11.000 emigrantë, ndërsa qindra mijëra të tjerë janë ende të bllokuar në pikat kufitare. Hungaria filloi sot ndërtimin e barierës përgjatë kufirit me Kroacinë për përballimin e fluksit të refugjatëve, njoftoi Sky News me anë të një tweeti duke cituar kryeministrin hungarez Viktor Orban. Sot bariera kundër refugjatëve do të filloj të ndërtohet në një zonë kritike të kufirit me Kroacinë, me një gjatësi prej 41 km, është deklaroi Orban. Duhet të bëjmë të njëjtën gjë me kufirin me Serbinë, shtoi ai, duke theksuar se aktualisht po punonin rreth 600 trupa, të cilëve do të ushtoheshin sot edhe 500 të tjerë, ndërkohë që në fundjavë ky numër do të rritej me 700 ushtarë. Në punim po marrin pjesë edhe qindra policë, ndërkohë edhe Kroacia nuk është më alternativë për refugjatët që dynden çdo ditë nga zonat e konfliktit drejt Evropës. Vetëm një ditë pasi Hungaria mbylli kufirin me Serbinë, shteti kroat ndjek të njëjtin shembull duke mbyllur tet rrugët kufitare që e lidhin me Serbinë. Lajmin e konfirmuan dhe zyrtarët kroat, sipas të cilëve ishte pamundur të përballojë fluksi i refugjatëve që po mësynin Kroacinë në orët e fundit. Ata shpjeguan se vetëm të mërkurën u futën përmes kufinëve kroat më shumë se 11.000 persona. Në anën tjetër, pjesa e refugjatëve që janë futur tashmë në territorin kroat janë marrë në përgjegjësinë e autoriteteve vendase, të cilët i kanë pozicionuar në qendra strehimi. Por numri i madh i tyre ka vështirësuar punën e autoriteteve dhe ka bërë që një pjesë e mirë e tyre të jetë pastre mbi kokë. Një ditë më parë ministri brendshëm kroat ju bëri thirrje emigrantëve të mos vinin drejt Kroacisë. Kjo nuk është rruga drejt Evropës, është një gënjeshtër, tha ai. Ministri i Gjermani punëve të brendshme Thomas de Maizière synon të forcoj ligjin mbi azilin duke dërguar emigrantët drejt vendeve hyrëse të Bashkimit Evropian sipas një projekt ligji të konsultuar nga media. Ky projekt ligji ende nuk ka marrë miratimin e Këshillit të Ministrave. Synon të dekurajojë flukset e azil kërkuesve që vinë në Gjermani që pret rreth 800.000 deri në 1 milion këtë vit, kundrejt 200.000 që ishin vitin e kaluar.
Ministri i Brendshëm Gjerman Thomas de Maizière synon në shpërsimin e rregullave të azilit. Ai ka ndërmend të letësoj dëbimin e refugjatëve, për këtë është hartuar një projekt ligj I cili për momentin ka hasur në kritika. Konceptimi I ri I politikës së refugjatëve, siç cilësohet në projekt ligjin e Ministrisë së Brendshme, parashikon ndryshime të rëndësishme në procedurat e azilit. Këto ndryshime thuhet aty janë të nevojshme sepse Gjermania prej muajsh është destinacion I një numri të paprecedent të azil kërkuesve. De Maizière prej kohësh pati njoftuar kufizimin e ndihmave sociale për azil kërkuesit, por tani me sa duket po vepron vërtet. Projekti që po shqyrtohet në ministri dhe në tetor do të vendoset për të në Bundestag dhe në Këshillin Federal. Sipas tij refugjatët të ardhur nga vende të tjera të Bashkimit Evropian nuk duhet të kenë pretendime për të përfituar mbi bazën e ligjit të ndihmave për azil kërkuesit. Se I takon procesit të tyre mbi bazën e rregullore së Dublinit, është përgjegjës vendi anëtar ku kanë hyrë fillimisht në Bashkimin Evropian. Mbi këtë bazë duhet u jepet ndihmë për udhëtimin në formën e një bilete dhe ushqimit për udhëtimin. Me këtë ligj synohet tash përsohet dukshëm e drejta e qëndrimit. Refugjatëve që krijojnë vetë pengesa për të mos u dëbuar, do t'u ndalohet të punojnë dhe humbasin të drejtën e ndihmës sociale. Në shtetasve nga të ashtu quajturit vende të treta të sigurta përfshirë Shqipërinë, krahas punës do t'u ndalohet edhe pjesëmarrja në kurse kualifikimi. Sipas projektit, koha e qëndrimit në vend strehime të pranimit fillestar të refugjatëve synohet të dyfishohet në 6 muaj. Në këto qendra azil kërkuesit në vend parave në dorë do të marrin vetëm ndihmat në natyrë. Në të ardhmen edhe procedura e dëbimit do të lehtësohet. Një vendim I tillë nuk do të komunikohet si deri më tani paraprakisht për të vështirësuar mundësinë e daljes së azil kërkuesve në ilegalitet, thuhet në draft. Krahas vështirësimit të procedurave, projekti që parashikon edhe lehtësime për refugjatët që qëndrojnë në Gjermani. 16 besimtar janë vrarë brenda një xhamie në Peshawar të Pakistanit pas një sulmi të militantëve në një bazë të forcave ajrore. Talibanët pakistanez tanë se urdhëruan ata sulmin. Peshawar ka qenë vazhdimisht objekt sulmi nga militantët. Militantët kanë vrarë të paktën 16 besimtar në një xhami brenda një baze forca shajrore në Peshawar të Pakistanit, thonë zyrtarët. Personat armatosur sulmuan roje dhe më pas hynë në bazën ajrore Badaber dhe sulmuan xhamin, tha generali major Asim Bajva. A I thanë se forcat e sigurisë vran 13 militantë dhe po kërkojnë për të armatosur të tjerë. Talibanët pakistanez thanë se urdhëruan ata sulmin. Peshawar ka qenë vazhdimisht objekt sulmi nga militantët. Ditorin e kaluar, më shumë se 150 studente mësues u vran kur taliban të armatosur hynë në një shkollë në qytet. Dy pelegrim mbetën të plagosur ndërsa mbi 1000 të tjerë u evakuuan gjatë shpërthimit të një zjarri që ra në një hotel në qytetin e Shenjtë Musliman të Mekës në Arabinë Saudite. Incidenti ndodhi vetëm 6 ditë pasi vinë që I rëzuar në xhamin e madhe në Mekë ku humbën jetën mbi 100 persona. Më shumë se 1000 pelegrim janë evakuar dhe 2 të tjerë u plagosën gjatë shpërthimit të një zjarri në një hotel në qytetin e Shenjtë Musliman të Mekës në Arabinë Saudite. Incidenti ndodhi vetëm 6 ditë pasi vinxhi vdekje prurës shkaktoi të paktën mbi 100 viktima. Autoritetet saudite thonë se zjarri shpërtheu në katin e 3 të hotelit 11 katësh në lagjen Azizia. Zjarr fiksit arritën të shpëtojnë 2 pelegrim të plagosur dhe 1000 janë evakuar të padëmtuar, tha Agjencia e Mbrojtjes Civile. Autoritetet saudite nuk kanë dhënë asnjë informacion për shkaqet e zjarrit. Zjarri ndodhi vetëm 4 ditë para haxhit dhe 6 ditë pas rënjes së vingjit në xhamin e madhe në Mekë, duke vrarë më shumë se 100 persona dhe qindra besimtarë të tjerë mbetën të plagosur. Dhe ka qenë gjithçka të nderuar të rishikues, e përgatitur për këtë edicion informativ, unë ju kujtoj se televizionin tonë mund të ndiqni në paketën kablore të Durrësit, në kanalin me numër 38, si dhe në atë të zonës së plashit, në kanalin me numër 1. Ndërkohë, televizioni Adrianet mund të ndiqet edhe në paketën APCOM dhe në paketën Trin Digital Toksor. Në të njëjtën kohë, me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të ndiqni kritësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtoj me dhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet Live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0512 901 224. Tu ndajemi së bashku për t'ja në vendin programacionit në vim. Faleminderit për vëmendjen e kushtuar, minuta kofshin.